bombat në dëllap për një kohë. Zev jep garanca dhe thot se nuk ka plan B. Prokuroria speciale bëhet me buxhet. Komisioni parlamentar ia nda 1 milion euro. Kaos në shkollën 11 tetori. Drejtoresha e shkarkuar nuk lëshon zyrën. Edhe pas 4 viteve premtimi i njëjtë, riaktualizohet tema e banesave për ushtarët. Miratohet projekt ligji për marrëveshjen e stabilizim asocimit. Pritet ratifikimi nga Kuvendi i Kosovës. Tjetër tragjedi në detin e Gjeh. Fundosen dy anije, vdesin 21 refugjat. BE-ja me mision civil në Ballkan me qëllim të ndalje së valës së refugjatëve. Turqia në udhëkryq në prag të zgjedhjeve parlamentare. Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në magazinën informative të orës 18:30 minuta. Kryu opozitari Zoran Zaev tha se në asnjë mënyrë nuk do të ndikojë që në raportin e progresit qyteti të marrë vlerësim negativ. Ai tha sot mediave se do të rri besnik parimeve të përcaktuara nga ndërkombëtarët dhe gjithashtu do t'ju përmbahet, por ai pret që edhe kushti tjetër të përmbushet. Do të vazhdojmë me një tjetër informacion, derisa të përgatitet kronika për të cilën paralajmërua më herët. Berlini zyrtar ndërkaq shprehet i zhgënjur në rastet që ka humbur Maqedonia duke mos arritur marrëveshje për pikat e përmendura. Kështu drejtori për Ballkanin në Ministrinë e Jashtme Gjermane, ambasadori Ernst Reil, këtë porosia ka bartë personalisht ambasadorit Maqedonas në Gjermani, Sašo Markovski. Si pas Deutsche Welles, Rahel përveç se ka shprehur dëshpërimin për mos zbatimin e marrëveshjes së Pozhinos, i ka bërë thirrje edhe partisë që të në pushtet që të sjellë rezultatet e pritura. Diplomati gjerman thuhet se i ka bërë thirrje VMRO DPMNE-s të tregojë vullnet që sa më shpejt të mund të zbatoj marrëveshjen e dy qeshorit dhe 15 korrikut. Në bisedë, Rahel ka theksuar se mundet të zbatoj marrëveshjen e 15 qeshorit dhe dy korrikut, por gjithashtu LSDM-ja duhet edhe mëtej të sillet në mënyrë konstruktive dhe të përmbahet obligimeve të marra nga marrëveshja e Pozhinos, veçanërisht të mos publikoj incizime të tjera. Një tjetër informacion për këtë edicion informativ. Në anën tjetër, një segment nga marrëveshja e Pozhinos ka nisë të ecë përpara. Kështu buxheti për prokurorin special kaloi në mbledhjen e sotme të komisionit parlamentar për financa dhe buxhet pasi që deputetët e shqyrtuan dhe e miratuan këtë kërkesë. Siç shpjegoi zëvendës kryeministri dhe ministri i financave Zoran Stavrevski, në vendimin e miratuar realizohen mjetet prej buxhetit të prokurorit special publik. Sipas planit financiar, prokuroria speciale do të merë rreth 1 milion euro, të cilat dedikohen për funksionimin autonom të Katit Sajanevës dhe ekipit të saj. Stavrevski deklaroi se pret që vendimi i komisionit më 2 nëntor të vërtetohet edhe nga parlamenti. Të njëjtë në ndërkaq, pritet që të mësohet se sa para ka ecur Maqedonia duke ju përmbajtur standardeve të bashkimit Europian. Raportet për progresin e shtetit dhe vendeve të tjera kandidate dhe kandidatve potencial për antarësimin në bashkimin Europian pritet që të publikohen të njëjtë më 5 nëntor. Tani do të vazhdojmë me informacionin të cilin e paralajmëruam më herët. Kjo do të reflektohet edhe në raportin e Komisionit Evropian. Qeverit, sidomos kreu i tyre, kanë përgjegjësi të veçantë në kohë krizash politike. Në qoftë se veprojnë me një herë dhe duke vepruar, tregojnë se me të vërtet kanë vullnet të mirë. Bashkësia ndërkombëtare është e gatshme të ndihmoj. Kushte që i paraqiti ambasadori britanik Charles Gareth në emër të korit diplomatik për njërin nga hisedarët politik të marrëveshjes së Pozhinos janë porosi të qarta, andaj edhe garanton se nuk do të ketë asgjë të jashtëzakonshme. Kryeopozitari Zoran Zaev u tha sot gazetarëve se e kupton barën që e përcakton raporti Komisionit Evropian për Maqedoninë, andaj ofron bashkëpunimin të plot të ti dhe të partisë që përfaqëson që shteti të mos merë vlerësim negativ nga Brukseli. LSDM-ja vazhdimisht po bën kompromise në dobi të qytetarëve dhe tërë Maqedonisë. Gjithsesi, kjo është vërtetuar edhe në deklaratat e përfaqësuesve ndërkombëtar, të cilët janë ana neutrale këtu ndërmjet dy palëve të polarizuara, pushtetit dhe opozita. Kjo çështje është absolvuar në Maqedoni. Gjithsesi, në të mirë të shtetit, ne jemi të përgatitur të bëjmë kompromise, vetëm me qëllimin që Maqedonia të hapërojë drejt Bashkimit Evropian.
Kërkesa ndërkombëtarëve ishte edhe ndërprerja e publikimit të përgjimeve të tjera, të cilat i paralajmëroi Zaja përmes rrjeteve sociale. Por sot kryeopozitari tha se nuk ka plan tjetër përpos atij për t'u bashkuar familjes evropiane. SDSM-a e celosno posvetena. LSDM-ja është tërësisht e përkushtuar për të ndihmuar vendit ton, që të mbetet në rrugën e antarësimit të plot të bashkimit evropian, duke u nisur nga kjo frymë. Gjithmonë kemi qenë kooperativ, maksimalisht fleksibil, tërësisht e përkushtuar për procesin, për arsye se për ne nuk ekziston plan B, nuk ekziston alternativë për Maqedoninë, përveç antarësimit të tërësishëm të saj në Unionin Evropian dhe në NATO. Kreu i socialdemokratëve tha se ligji për qeverinë dhe përgjegjësitë që do të kenë zëvendësministrat e LSDM-s vazhdon të jetë problem për pushtetin, por edhe kjo gjë sipas tij do të tejkalohet brenda pak ditëve, kur edhe pritet të publikohet raporti i progresit për Maqedoninë. Për zbatimin e marrëveshjes ka folur dje edhe kryeministri Nikola Gruevski, edhe ai ka thënë se përkra në tërsi këtë pakt të cilin e ka firmosur vetë dhe se grupet punuese po tentojnë të gjejnë kompromis me opozitën për zgjedhjen ideale. Premtime dha sot edhe një ministër i qeverisë në Shkup. Madje e riaktualizoi një të vjetër të dhënë para 4 vitesh për ushtarët e shtetit. Në fakt, ai tha se ky projekt nuk do të jetë më në gjendje për të status quo, por do të zgjidh çështjet banesore të shumë vetave, me që do të nisë ndërtimi i komplekseve banesore për armatën. Sot ushtarët në kazermën Ilinden i vizitoi ministri i Mbrojtjes Zoran Jolevski, i cili prezentoi projektin armatës Republikës Maqedonisë, shtëpia ime e vërtet, që për 4 vjet qëndroi status quo dhe që sërish u riaktivizua. Ministri Jolevski tha se kësaj radhe ministria do realizoj këtë projekt deri në fund. Nga shumë ndërtime që do bën, banesa e parë do filloj të ndërtohet nga fundi i vitit dhe në fillim të muajit janar, në fërsitë e kazermës Ilinden, e cila do ketë 45 banesa. Ndërsa, ndërtimi do vazhdojnë në përthpueshmëri me intereset e pjesëtarëve të RM-s. Në fund të dhjetorit ose ka gjysma janarit do të fillojmë me ndërtimin e ndërtesës së parë. Jemi në fazën e marrjes së lejes ndërtimore nga komune e Karposhit dhe kjo mund të ndodhë gjatë javës ardhëshme. Jemi në proces të zgjedhjes së bankës, e cila do të financoj ndërtimin dhe gjithashtu i informuam se cilat janë në kushet për të aplikuar për mundësinë e blerjes së një banese përmes këtij projekti. Ministria do mbuloj shpenzimet për vendin, projektin dhe shërbimet komunale të qytetit të Shkupit dhe komunës Karposh. Në rrjedh është përgatitja për shpalljen e tenderit për zgjedhjen e ofruesit më të mirë. Firmës së ndërtimtarisë dhe në mënyrë paralele shkon dhe shpallja për blerje të banesës me posedim personal. Kur do përfundojë ndërtimi, do bëhet marrëveshja për shitblerje, ndërsa pjesëtarët e RM-s do duhet të paguajnë 30% nga vlera e banesës. Komunat janë duke hasur në probleme financiare. Organizata Europiane e Ekuris, me ndihmën e së cilës po zbatohet në teren ndjekja e cilësisë të jetës së qytetarëve, vlerëson se nëpër komuna ka ngjecje në decentralizimin e mjeteve financiare. Nga Ekuris thonë se problemet e qytetarëve nëpër komuna nuk mund të zbulohen sepse informatat janë të karakterit të mbyllur ose janë shumë të vjetra. Komunat në Maqedoni ndodhen në një gjendje shumë të keqe. Një pjesë e tyre, siç informojnë nga organizata e Ekuris, nuk kanë lëndë djegëse. Shkollët janë në gjendje shumë të keqe. Një pjesë e shkollave, posaçërisht ato në përmjedisat rurale në prag të dimrit, nuk do mund të sigurojnë nxemje. Kjo është imazhi i përgjithshëm pas zbatim të vëzhgim të cilësisë të jetës nëpër komuna. Ky projekt është financuar nga BE, ndërsa zbatohet nga pushteti lokal dhe ai qendror. Bardhil Marku nga Ekuris shpreu keqardhjen e tij për shkak se komunat nuk kanë decentralizim adekuat të mjeteve financiare. Për çdo ditë dëgjojmë që shumë komuna po hasin në probleme të mëdha me mjetet financiare. Detyret jepen mirë, po ato nuk janë të plotësuara me kapacitet adekuat financiar dhe fiskal që komunat të munden të kryejnë ato. Jemi dëshmitar dhe dëgjojmë që shumë komuna, më konkretisht në Arsim, tani që po ofrohet dimri nuk kanë mjete të mjaftueshme për nxehjen e shkollave. Jemi dëshmitar të asaj se në çfarë gjendje janë shumë shkolla në Maqedoni. Nuk them që shkollat nuk janë të rregulluara mirë, mirë po ka një numër të madh shkollash të cilët janë në gjendje të rëndë. Marku theksoi se problemat e qytetarëve nuk mund të detektohen sepse, siç thot ai,
ata hasin në mungesë të informatave. Ne kërkuam të dhëna për mbledhjen e mbeturinave, cualitetin e jetës, shëndetësinë, mirëqenien ekonomike, mirëpo është shumë e rëndë të sigurohen informatat të cilat nuk janë publike, kurse ata të cilat i marrin janë të vjetra nga regjistrimi i popullatës në vitin 2002. Përfaqësues të komunave në të cilat po zbatohet projekti vuan theksin tek rezultatet pozitive. Komuna e Shtipit është në gjendje të mirë, që të arrihet deri te kjo, nevojitet shumë punë dhe të ketë kujdes se si shpenzohen mjetet financiare. Projekti i cili duhet të japë të dhëna për mungesë në komunat ku është zbatuar decentralizimi, fillimisht është vendosur në 10 komuna, më pas si shpjegua nga Ekoris, ky projekt do zbatohet në të gjithë komunat në Maqedoni. Nga kjo organizatë evropiane, shpresojnë se në të ardhmen do ketë një pasqyrë reale për shërbimet e komunave për qytetarët. Tensione në shkollën fillore 11 tetori në Shkup. Drejtoresha e deri tanishme edhe pse është karkuar nga vendi i punës nuk del nga zyra. Prindrit e shqetësuar për fëmijët e tyre kanë hyrë në zyrë duke kërkuar llogari për mungesën e mirëmbajtjes dhe parregullsitë shpeshta që ka bërë sipas tyre. Televizioni ynë ishte në vend ngjarje. Kaos në shkollën fillore 11 tetori në komunën Qendër. Drejtoresha e drejtanishme Daniela Konstantinova refuzoi të dalë nga zyra edhe pse këshilli i prindërve në bashkëpunim me komunën dhe institucionet përkatëse kanë vendosur për emërimin e një drejtor të ri në këtë shkollë. Konstantinova vazhdon të shkojë në zyrë e shoqëruar nga dy policë. Ajo deklaroi se shkarkimi i saj nga posti është jo legjitim. Me vendim jo legjitim nga kryetari i komunës, jam shkarkuar prej funksionit drejtor, me arsyetimin se i kam lënë pasdore detyrat ligjore. Dërgova ankesë kundër këtij vendimi deri te Komisioni Shtetror për Vendimmarrje me Procedurë Administrative, me çka vendimi për shkarkimin tim nga ky post u anulua. Zhirinovski nuk e respektoi ligjin dhe rregullat dhe udhëheq politik ditore. Situata u tensionua kur dhjetra prindër hynë në zyrë. Prindërit e akuzuan drejtoreshën se nuk kujdeset për fëmijët e tyre, por se e ka shëndruar shkollën në institucion politik. Ju duhet ta kuptoni një gjë se shkolla është institucion arsimor, ku fëmijët duhet të mësojnë dhe të ruajnë. Ky nuk është institucion partijak. Fëmijët tanë nuk janë molla të kalbura. Do të përgjigjeni për këta. Higjiena nulla. Higjiena në zero, tualete që nuk funksionojnë, fekale, qezme që nuk funksionojnë, ku turbon erë për një kohë të gjatë, që fëmijët e hithin që 2 vjetë. Ne tërësisht jemi të ignoruar, nuk jemi të informuar as me shkrim, as me telefon, as në e-mail, se përse nuk mblidhet këshilli i prindërve. Si rezultati kësaj, është ky reagim. Drejtori i ri Vasko Lazarevski thotë se këshilli i prindërve ka zgjedhur atë për drejtor të kësaj shkolle. U konfirmua nga këshilli arsimtarve se për momentin unë jam drejtor valid derisa të mbroj procedura shkarkimit të drejtoreshës Daniela Konstantinova. Autoritetet e komunës Qendër bëjnë me dije se do të ngrenjë procedurë ligjore kundër vendimit të regjistrit të qendror dhe komisionit shtetror në lidhje me shkarkimin e drejtoreshës. Sot në qytetin e Shkupit u mbajt një debat lidhur me zgjidhjen e mundshme të problemeve me ujrat e zeza dhe lumin, si dhe zgjidhjen teknike dhe teknologjike të çështjes. Studimet për financimin e këtij projekti nxjerrin një kosto prej 700.000 eurove që financohet pjesërisht nga qeveria e Francës. Tetova është një ndër qytetet me ajrë më të ndotur në rajon. Në këtë zonë ndikojnë shumë faktorë dhe më kryesorja është shkritorja e jugohromit. Por ministri i mjedisit jetësor thotë se edhe vetë qytetarët janë fajtor për këtë. Janë shumë faktorë, por një ndër faktorët kryesor është edhe vetë qytetari. Unë, ju, të tjerët, që të kemi kujdes tashë të tje me ngrohje, cilin lojtë ngrohje sa kemi, të kemi shumë kujdes të respektojmë vendimet e kuvendeve komunale dhe kryetarëve të komunave për të komunikacionin, regjimin e komunikacionit që ata shumë shpejt do e sjellin dhe të respektojmë atë. Po që atë e respektojmë, atëherë do të kontribuojmë
shumë si qytetar në mbrojtjen e ajrit dhe të ambientit tjetër. E pyetur se a do të gjendë zgjidhje për Jugohromin, ministri duke shpejtuar u përgjigj. Po, do të gjendet. Pavarësisht kësaj, sot ministri mjedisit tjetësor mbajti fjalim për projektin që do të realizojnë për trajtimin e ujrave të zeza, që kushton mbi 700.000 euro, që llogaritet si mjaft i dobishëm për qytetarët e Shkupit. Që të theksoj se ky projekt ka rëndësi jashtëzakonisht të madhe kombëtare dhe ndërkufitare për mbrojtjen e mjedisit. Presim që studimi të definoj qasjen më të mirë për financim, ndërtim dhe menaxhim me stacionin për trajtimin e ujrave të zeza, që do t'ju shërbej 600.000 qytetarëve të qytetit të Shkupit. Procesi do të jetë si në Evropë, pas grumbullimit dhe tharjes, lumi digjet. Ky projekt studimor financiarisht është mbështetur nga fondi për studime dhe ndihmë në sektorin privat FASET dhe qeveria e Francës, përfaqësues të së cilës ishin të pranishëm në këtë debat. Sot Lidhja Socialdemokrate në kuadër të projektit Vizioni për Maqedoninë zhvilloi një debat me temën Krijojmë ambient të shëndosh për jetë të shëndosh. Partia thot se ka vendosur të investojë shumë para për shëndetësinë. Lidhja Socialdemokrate thot se do të krijojë një platformë bashkarisht me qytetarët me çka do të ndryshojnë gjendjen në çdo fushë në Maqedoni. Zoran Zaev theksoi se nuk mundet që 630 milion euro të jepen për përmendore derisa njerëzit vdesin rrugëve për shkak të problemeve sistematike në shëndetësi. Sipas tij është e tmeshme që 73% e mjekëve të deklaruar nëpër anketa duan të ikin jashtë vendit. LSDM-ja premton edhe rritjen e rrogave të mjekëve ambulanta në zonat rurale, sigurim të barnave me kualitet, heqjen e participimit. Po ashtu opozita thot se do të vendos një sistem masash që përfshin vëzhgimin e vazhdueshëm të kapaciteteve industriale, mbështetje financiare në përdorimin efikas të energjisë dhe sisteme për zvoglim të emisioneve në ajër, e inkurajim më të madh në përdorimin e gazit natyral. Në tre vitet e fundit nga Maqedonia zhvendosen mesatarisht nga 20.000 qytetarë. Kjo shifër e opozitës del të jetë në nivel vjetor, ndërsa pushteti nuk e mohon. Por ky numër megjithatë duket se po ulet duke shënuar rreth 5.000 shpërngulje në vit. Mbi këtë problematiku diskutua në seancën e kuvendit pasërish qyrtimit të informatës e opozitës për shkallën e zhvendosjes në Maqedoni. Në nivel vjetor nga Maqedonia zhvendosen 12.000 persona, konsideron opozita. Deputetja e PRSD-s, Sonja Mirakovska, në seancën e sotme, tha se për shkak të kushteve të keqe ekonomike, në vitet e fundit janë zhvendosur kuadrot më të mira, mjeke dhe inxhinier. Pjesa më e madhe zhvendoset në Gjermani. Zhvendosja masive si pas saj ka të bëjë me përqindjen e madhe të varfëris. Si që theksoi Mirakovska, 9% e popullsis në Maqedoni jeton me më pak se 100 denar në ditë. 150.000 persona janë zhvendosur nga viti 2006. Nuk ka luftë as konflikt. Ka vetëm një garnitur në pushtet për të cilën njeriu nuk ka rëndësi, për të cilën njeriu paraqet vetëm numër i cili duhet të votoj. Edhe ai duhet të votoj, që të vijë në pushtet një garnitur udhëheqëse, pa menduar për popullin e vetë. Shikojeni raportin e Eurostatit dhe atje qëndron 20.000 persona në vitin 2013, aq edhe në vitin 2014. Tendenca e zhvendosjes nga Maqedonia ulet në nivel vjetor, tani mesatarisht numri është rreth 5.000 persona, konfirmojnë deputetët e shumicës në pushtet duke u thirrur të dhënave të Bankës Botërore. Sipas Kërsto Mukoskit të vëmëro të PMN-s, më shumë nga vendi janë zhvendosur në vitet e 90-ta gjatë kohës së tranzicionit, kur LSDM-ja ka qenë në pushtet. Kjo ndodhi në vitin 1994, kur nga vendi janë zhvendosur 124.000 persona. Kjo ndodhi për shkak të privatizimit kriminal, të cilin e ka zbatuar qeveria e tërheqme e LSDM-s. Prandaj kemi këtë shifër më të madhe historike. Në raportin e migracionit, Agjencia Evropiane e Statistikave Eurostat publikoi se gjatë periudhës nga 1998-2011, rreth 230.000 persona janë zhvendosur nga Maqedonia dhe jetojnë jashtë vendit. Rreth 170.000 persona kanë marrë leje për vendosje të përkohshme në vendet e Bashkimit Evropian, kryesisht në Itali, Gjermani, Austri dhe Sloveni. Maqedonia nuk është imune ndaj sulmeve terroriste. Ky është mesazhi të cilën e dërgoi kryetarja e misionit të OSBE-s në Maqedoni, Nina Suomalainen, dhe ekspertët vendase ndërkombëtar të çështjeve të sigurisë.
Ekspertët e çështjeve të sigurisë vlerësojnë se është vështirë të zbulojnë shenjat e para të ekstremizmit dhe formave të tjera të radikalizmit. Koordinatori kombëtar për luftë kundër terrorizmit në Maqedoni, Toni Jakimovski, deklaroi se projekti për luftë kundër ekstremizmit dhe radikalizmit në bashkëpunim me OSBE-n ka treguar rezultat të lartë. Ai tha se faza e parë e këtyre dokurive të rrezikshme është një punë e vështirë për të zbuluar. Pas një viti punë në këtë projekt, Republika e Maqedonisë fitoi disa trajnues të stërvitur për punë me oficerët policor, të cilët punojnë me qëllim zbulimin e radikalizimit të mundshëm apo ekstremizmit, që më vonë mund të rezultojë në terrorizëm. Ambasadorja OSBE-s në Maqedoni, Nina Suomalainen, deklaroi se ky projekt ka shënuar rezultate të mira. Ajo u shpreh në përkrahje të projektit. Ambasadorja po ashtu theksoi se PERT projekti do të ndihmojë njësisë policore në zbulimin e sinjaleve të para të terrorizmit. Ky projekt po zbatohet në bazë të një projekti i cili është model evropian dhe i zbatuar në 17 shtete evropiane me afër 150 trajnues, të cilët kanë për detyrë të ndihmojnë zjarfikësve apo oficerëve policor të punësuar në departamentin për identifikimin e shenjave të mundshëm për terrorizëm. Eksperti ndërkombëtar Jean-Pierre Devos tha se ky projekt ka vlerë të veçantë dhe se rezultatet e deritanishme përmbushin pritjet e tij. Çdo shtet ka njësi të specializuara antiterroriste. Këta kolegë janë në mirë të stërvitur me përvojë të madhe dhe ndoshta janë në njësia më e mirë për të ballafaquar me këtë problem. Këto ditë pati shqetësime të shprehura publikisht edhe nga zyrtarë të lartë të Ministrisë së Brendshme lidhur me mundësinë e implikimit në grupe ekstremistës të shtetasve nga vendet e lindjes së mesme, të cilët po tranzistojnë si refugjat nëpër Maqedoni dhe vendet tjera të Ballkanit. Komisioni Europian pret nga Republika e Maqedonisë të caktoj kapacitet shtesë nga 2000 që tashmë ekziston për strehimin e përkohshëm të refugjatëve nga lindja e mesme. Në listën parakohshme të mbrëmshme, vetëm Austria, Slovenia, Kroacia dhe Serbia kishin dorëzuar një numër dhe të disa kapaciteteve ekzistuese. Austria ofroi 5000, Kroacia dhe Slovenia nga 2000, kurse Serbia rreth 3000 vende për pranim dhe strehim të përkohshëm të refugjatëve të rinj në rrugën e Ballkanit Perëndimor. Ky numër është 12 prej 50.000 refugjatëve në vendet e Ballkanit, duke përfshirë edhe Maqedoninë. U zotuan në mini samitin javor në Bruksel për t'i strehuar për një kohë të përkohshme. Në pyetjen se pse Republika e Maqedonisë nuk është në vendet që mbrëm u zotuan për një numër të caktuar për pranimin dhe strehim të refugjatëve, Komisioni Evropian sqaroi se është këmbgulur për kapacitete të reja të strehimit e jo për ato që tashmë ekzistojnë. Mbrëm në orët e vona në burgun e Tetovës ka shpërthyer zjarr nga i cili së paku 5 persona mbetën të lënduar. Ata u transportuan me ndihmën e shpejtë në Spitalin Klinik të Tetovës. Shefi i repartit urgjent të Spitalit të Tetovës na njoftoi se të gjithë të lënduarit janë në gjendje të mirë shëndetësore dhe jashtë rrezikut për jetën. Sipas njoftimeve të para jo zyrtare, zjarri ka rënë si pasojë instalimit elektrik. Gratë afariste në Maqedoni vlerësojnë se kanë kapacitet në gjendje në pozitë udhëheqëse jo vetëm në politik, por edhe në ekonomi. Ato janë të mendimit se duhet të formohet një kadastër për biznesin e tyre që të kenë qasje dhe të dinë se sa prej tyre janë në pozita udhëheqëse. Stereotipet lidhur me atë se gruaja nuk di të drejtojë biznes duhet të largohen. Është qëndrimi i grave afariste të Maqedonisë. Qëllimi i këtyre grave është që të gjenden mjete sistematike që të mund të ndikojnë në më shumë sfera, dhe jo vetëm në politikë, por edhe në ekonomi. Merita Ramadane Alili është një nga gratë e cila e ka pasur të vështirë të bindë familjen e saj se ajo, si grua, ka kapacitet të udhëheqë me biznesin familjar. Tu ne jam e para ajo që e kam djek, do të kam qenë femër dhe e kam trashëgu biznesin. E kisha vështirë spari të bindë i babin se une do të punoj dhe do të bëj këtë punë, mandej dhe rethina, kisha përkrahje prej gjithve, mirë po e din si neve femërat e gjej mënyrën dhe e dim se ti tja dalim. Udhëheqja e grave duhet të jetë më në masë, sepse ka gra me aftësi dhe të kualifikuara në Maqedoni. Se poveke i poveke biznisit e privatnit të biznisit se usluin Bizneset private më shumë janë udhëhequr nga gra, por në bizneset ku shteti ka pjesëmarrje, por edhe në bizneset tjera të cilat i krijojnë bruto të ardhurat kombëtare, në Maqedoni për fat të keq grat janë paraqitur si kontabilistë ose si përkthyese të meshkujve menaxher.
Qëllimi kryesor i këtij manifestimi ishte që të krijohet një rrjet midis sektorit afarisë Maqedonës dhe atij shqiptar dhe të punohet bashkarisht në krijimin e strategjisë së femrave për udhëheqjen e grave dhe të bëhet kadastër për bizneset e grave që ato të mund të kenë qasje edhe të dinë se sa prej tyre janë në pozita udhëheqëse në sektorin e biznesit. Miratohet projekt ligji për marrëveshjen e stabilizim asocimit, pritet ratifikimi nga Kuvendi i Kosovës. Tjetër tragedi në detin e Gjeh, fundosen dy anije, vdesin 21 refugjat. BE-ja me mision civil në Ballkan, me qëllim të ndaljes së valës së refugjatëve. Turqia në udhëkryq, në prag të zgjedhjeve parlamentare. Qeveria e Kosovës ka mbajtur dy mbledhje të kabinetit gjatë ditës. Në të parën miratoi projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes së stabilizimit asocimit. Ajo pritet të ratifikohet të hënën në seancën e kuvendit. Në mbledhjen e dytë ndërkaq miratoi projekt buxhetin për vitin e ardhshëm. Kryeministri Isa Mustafa tha se në nënshkrimi i marrëveshjes së stabilizim asocimit me Bashkimin Evropian është shprehje vullnetit të gjithë qytetarëve të vendit pa dallim feje e etnie. Kryeministri Mustafa vlerësoi se nënshkrimi i MSA-s i hap dyert vendit për antarësim në Bashkimin Evropian, sepse është interes që të gjithë përfitojnë nga integrimet tona evropiane, nga zhvillimi i demokracisë, nga forcimi i shtetit ligjor. Përfitimet që do t'i kemi ne në aspekt zhvillimit ekonomik, tërheqjes investimeve të huaja, të marrëdhënieve tregtare me vendet e Bashkimit Evropian, sepse na hapet një treg prej 500 milionë banorëve. Kryeministri Mustafa bëri të ditur se pas miratimit të projektligjit për MSA-n në qeveri, do t'i drejtohen kuvendit për ratifikim. Dhe ne sot i propozojmë kuvendit që për të hanën të trajtojë këtë marrëveshje që do t'jetë pike vetme e seancës e kuvendit në mënyrë që të procedojmë më shpejt dhe të kryojmë kushte që marrëveshja sa më shpejt hynë fuqi dhe të realizojmë objektivat tonë. Ndërsa Ministri i Integrimeve Evropiane Bekim Çollaku tha se nënshkrimi i marrëveshjes së stabilizim asocimit do të ketë ndikim në rritjen ekonomike dhe në ulje të papunësisë. Nga hyra në fuqi e MSA-s do të mundësohet nga një anë çasja plotë e produkteve të Kosovës në Bashkimin Evropian dhe nga ana tjetër liberalizimi gradual i tregut të Kosovës për produkte të Bashkimit Evropian. Natyrisht, liberalizimi i tregut ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian do të ndikon drejt për drejt në rritjen e konkurrueshmërisë së ekonomisë tonë, që do të ofron shërbimet më kualitative, produktet më të mira dhe çmimet më të lira për qytetarët tanë. Kabineti qeveritar gjithashtu miratoi edhe projekt ligjin për buxhetin për vitin 2016. Ministri i Financave Abdullah Hoti tha se buxheti për vitin e ardhshëm do të ketë qëndrueshmëri më të madhe ekonomike dhe do të krijojë kushte më të mira për bizneset. Hyrat e rregullta buxhetore për vitin 2016 janë planifikuar në mas prej 1 miliard 598 milion euro, që përfaqëson një rritje prej 4.1% në raport me buxhetin e rishikuar për këtë vit dhe rreth 19% më të lartë se sa buxheti i realizuar për vitin e kaluar. Të hyrën nga tatimet vendore dhe ato doganor do të rritë me 8.8% dhe 6.2% respektivisht. Në vitin 2016, ne parashojmë të kemi shpenzime prej 1 miliard 680 milion euro. Por Ministri i Bujqësis Mimli Krasniqi po ati vrejtje në projekt ligjin për buxhetin e vitit 2016. Shqetësimi mund të konsistoj kryesisht tek pjesa e buxhetit për grantet dhe subvencionet, përmes cilit Ministria e Bujqësis në emër të qeverisë implementon masat mbështetëse për fermerët, dhe në këtë rast ne kemi vetëm rreth 46 milion euro, të cilat nuk na krijojnë hapësirë për të rritur mbështetjen në vitin 2016. Projekt ligji për buxhetin e vitit 2016 pas miratimit në qeveri pritet të dalë në kuvend për miratim. Bombat në dollap për një kohë, Zev jep garanca dhe thot se nuk ka plan B. Prokuroria speciale bëhet me buxhet, komisioni parlamentar ia nda 1 milion euro. Kaos në shkollën 11 tetori, drejtoresha e shkarkuar nuk lëshon zyrën. Edhe pas 4 viteve premtimi i njëjtë, riaktualizohet tema e banesave për ushtarët.
Pas pak në emisionin 10 minuta i ftuar deputeti Petre Shilegov. Ju falenderojmë që zgjodhët televizionin 21 të informuani me ngjarjet më të fundit. Mirëmbëjtje.